nuk i iku traditës, dëtoj që muri vëmendje në fejës e në nxëllushës. Nxëllusha Saliu mbrëm kryrëzoj dashurinë e saj me fejis, një detaj që nuk mbiti para në syrën është edhe fustani i saj. Si që do tradita, për fejis bukurosh e zgjodhi fustanin e kuq. Kujtojmë që vitit e fundit këtë tradit për larguat më shumë nga nusët e reja, por nxëllusha zgjodhit arruaj dhe pa dyshim mori komplimente pa fund. Ndiqni duke bërë subscribe kanalin tonë që të informoheni për lajmet më të reja.